Pizza și un top opit. Chileta pe care? It's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want. Let you walk in on my heart if you want to. You can ask anything, no one's between us. Mirëmëngjes dhe përshëndetje, zemrat e bukura. Mirë se erdhët përsëri në kanalin tim Vlog me Elin. Nëse dëshironi të më ndiqni në Instagram, më bëni follow. Jam Vlogs me Elin, më gjeni pra në faqen time për të parë, për t'ju servir sa më shumë fashion style, veshje, sepse gjithmonë Instagramin e kam më tepër tek veshje dhe tek fotot dhe sa më shumë story që ngarkoj pra. Kështu që mund të më bëni follow për të gjithë ju dhe do t'ju a kthej following për të gjithë ato që kanë adresë të saktë. Gjithashtu mund të bëni subscribe, like, comment në video të çfarë të dëshironi ju. Në fakt tani po e ngre zërin, sepse më duhet të zgjoj gocat, përgatis pak pancakes, brumin e bëra mbrëm në mbrëmje, që ta kisha gati, vendosa në frigorifer, dhe që ta kisha gati thashtë ja bëj gocave dhe i hajnë në mëngjes nga një shpejti shpejt me mjalt dhe ikin njëra në kopësh, njëra në shkallë. Tani jam bërë gati dhe duhet t'ju tregoj pak e bluzen me kordel dhe xhaketën, xhinse që e kam aty që do ta vesh bashkë me xhinset. Kam veshur edhe xhinse. Ndaj dhe ju thash që nëse dëshironi t'ju kënaqen syt, pse jo, mund të shikoni në faqen time në Instagram për të marrë dhe ide për veshjet, duke qenë që më pëlqejnë shumë dhe mundohem që çfarë kam në dollap ose dhe i për të bler rrobe të përdorura i marr, nuk e kam problem fare, nëse më pëlqen e marr, do të shkojmë të pim kafe në mëngjesit shpejt e shpejt, por jashtë është gati shiu, duke di, mendojmë të marr çadër apo jo. Kur bie shi fat mirë i vjen në shtëpi, sepse puna këtyre është jashtë, ndërtimi është jashtë. Dhe unë kam thënë dhe herë të tjera që ai është supermarrës në ndërtim. Dhe mendoj që sot do t'i bëj ndonjë plan për të dalë mosrim në shtëpi në shi gjithë ditën. Ndoshta nga mbasditja, shikojmë çfarë plani do kemi deri nga fundi i ditës. Shkojmë pim kafen. I'm thinking, you think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want. Fillova kafen, pra fillova ta pi dhe do mbaroj kafen dhe do të shkoj të marr makinën. Ne do të ikim me të marrim një bluzë për Adriana. Në azuri shiu dhe mu deshit njëre një qadrë, kam tre qadra në shpi dhe më zuri dhe pasisht, kështu që pa të menduar që të shkoj e t'i marrë bluzet bardhë të planës, si që ta se do edukatoria, por pa pushuar të shi, shumë shumë shi, dhe taj aj, nuk e di, tani me doj që të shkoj atë minuta në shpi ose të prej sa pushoj, se nuk është që nga preo për bluzet e por me doj që mund t'a marrë edhe nesër, duke qenë që festa do dhe dy ditë. Dhe vi shkëm një shpia vasha vash shumë shi. Tani do të marrë fshesën e bateri dhe do të fshi pak makinën nga brëndë, do t'jap një larje kësho pak shpejt sepse kam frikë që t'alaj mirë duke qenë që koha është shi dhe do t'a bëj, por brënda nuk është se ka ndonjë gjë, ka pak sitrime që ha Adriana ndonjë gjë dhe më duhet që ta pastrej me fshesë e korendit, dhe pse jo t'jam që larje kështu si në sipërfaqe nga jashtë, me gjithë se di që do lodhem kot, sepse shiu, mbas ditë është gati, nuk në ndahet. Shkojmë të laj makinën bashkë. No, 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 no secrets.
Kushi për të bërë një kek tani në mbrëmje. Në fakt, nga që nuk është shumë e fort kjo drita kuzhinës dhe nuk jep shumë drit. Por, nuk jep shumë drit nga kamera para telefonit. Do të bëj një kek me qershia, më të pruan një dorë qershia nga java e kaluar dhe i mbajta lartë në fakt, jo në ngrirje, që të ishin sa më të mira, sepse në ngrirje do zbuteshin. Dhe nuk do bëheshin për cake, më tepër do ishin për si tip marmelate ose mult për t'i grirë, për t'i pirë, ndoshta smoothing. Dhe thash të përfitoj të mos më prishen dhe të bëj një cake me qershia. Pak a shumë e dini se si e bëj cake-u, sepse e kam treguar shumë herë, dhe këta herë aktu kam gjallë të shkrirë, qumësh, sheqerin që kam vendosur gjysë për gjysë, sheqer kafe dhe të bardhë, por, duke qenë që qershiat nuk janë shumë të ëmbla, janë pak të ahta dhe për t'i karamelizuar, unë do t'i hedh pak sheqer kafe. Kemi dhe vezët edhe vanilje, pra do t'i hedh pak e, kur piqen më pas në furë, bashkë me kekun, do të karamelizohen dhe do të lëshojnë, pra do të bëhen shumë të mira, shumë të shishme. Dhe vazhdojmë nga puna si gjithmonë me kekun tonë. Për herën do të arrash shikim me gjantë, se e bëjë edhe me vejtë të tjera, por do të kamurë dhe të shikpakë, shikon të gjithmonë. Secrets, no secrets, no secrets.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in my heart if you want to. Pepko është këtu. Atëherë, shikojmë për televizorat. Fatmiri po i kontrollon andaj mbrapa. E dua me programe. Erdhëm në Pepko për të marrë bluzët të bardhë për Adriana dhe shikoni se çfarë po gjej. Dhe unë që kërkoj këtu. Fatmirin e kam lënë tek televizoret. Ma la mua ndër këtë pëlqej, unë pëlqeva një dhe tani ai do bëj pagesën. Dhe ja erdhëm në shtëpi përveç televizorit që tani Fatmiri do ta vendosi. Është tek dhoma tjetër dhe ne do t'rregojmë që morëm. Nesër Adriana ka fest. Pra ditë e nejte ka fest dhe morëm, duke qenë që ishim tek Pepko dhe i morëm bluze të bardhë. Por, du t'ju tregoj që ishim tek Pepko, ja hoqëm etiketën, Adriana kur i vesh, sepse i provoj direkt, nuk munda do t'a mbaj, bashk me fundin, ja hoqëm etiketën, edhe fundit, edhe bluzës, pra bluzja duhet ishte kështu e bardhë. Dhe e mora me një tantel këtu, shumë e bukur, kjo bluzja kushtonte 5 euro, edhe fundi gjithashtu, sepse do të pikturojnë diçka tek bluzja, më duket tha edukatorja. Gjithashtu nuk dolëm, Fatmirushi, ti pëlqevi, i pëlqyen këto rrobet për Adrianën, edhe tha do t'ja marrë babushi gocës për plazh, këto i mori, një palë këshu tuta për shtëpi, këto janë për shtëpi, këto e paska hequr dhe etiketën këtyre, unë se paska më parë, ja dhe këto, ja hoqën nga qesja këtu, edhe këto tjerat, po dhe këto tutat, dhe këto ja mori babi vet, i morëm, pastaj vajtëm tek orkestra. Qar i mori babi bijes, i mori çantat vogla, TikTok, këtë çantën kështu, shumë e bukur, harrova popit, që quajnë këto popit, edhe është me drita nga brënda, ka drit, gjithashtu këta ja mori mama, për verë, që dali xhiro biri, pra shumë e bukur me pushime kur të shkoj, dhe pse jo tani për në plazh. Gjithashtu, kthyem tek Zara,
Mori babi për bia, në zgjodhi dhe këto këpucët e bukura, sepse na kërkoj këpucët të bukura bia. Na tha dua këpucë për në fest. Dhe si urdhëron babi për gocën, ja. Ja mori. Ja morëm të këzera, për ishën shumë të bukura. Pra këto ishin paka shumë, disa shopping, pra pak shopping për Adrianushin, më tepër, dhe kisha menduar që mund t'i veshim fundin, pra ndaj ja mora, këtë fundin e bukur, kjo ngjyra më pëlqeu, që shkon me këpuce, goxha bukur, edhe me këtë bluzën e bardh. Gjithashtu, nuk e di çanta do t'i zgjidhi Adriana, pra. Erdhëm në guzhim me një recept të shpejt dhe shumë të shishme. Këtu kam vendosur si fillim ujin për të zier. Kjo është nga to kuvaqat që është lëngu i perimeve. Kam vendosur këtu sepse të ki uj, unë do të zier jufkat. Pra do të zier këto jufkat që do t'i bëj me. Nuk i kam sjell të gjitha këtu që t'ju atregoj, por po jo shpjegoj. Atëheri kam... Me mish viçi do t'i bëjmë, do t'bëjmë qofte me mish viçi. Ka marrë dhe këtë bolin e madh për ti, për të bërë qoftet këtu. Do t'i hedhim jo hudhër, domatet e grira, erza, salcës gjithmonë unë i hedh një gjysmë lugë sheqer, lugë kafeje. Dhe gjithashtu jufkat, pra bashkë me qofte, do t'i vendos në një pirex ose tepsi, pra do t'ju atregoj tani. Ai është një super, super recept. Vazhdojmë nga puna. It's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want. Let you walk in on my heart if you want to. You can ask anything, no walls between us.
Me pak djath të bardh, firash këti kamalecit me këmp dhe ju kërkoj falje sepse u lëkun telefonjat herë. E ja dhe qoftet, që të mos e bëj me duar sipër, e dhe jufkat me djath, o zot, vetëm kur i shikoj, do t'i shoqëroj me salatra jeshile, me xhaxhik, keme dhe me pak terator. Pra tarator që bëhet me kastrave, terator ose tarator, si të dëshironi ju, që bëhet me kastravec dhe me kos, me hudhër. Hudhërën e anashkalojmë, sepse kam hedhur këtu. Jo ka shumë hudhër. Dhe kjo është dhe dreka dhe një recet shumë e shishme, shpejt e mrekullueshme. Hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me. Dëm në fund të videos. Dielli është duke perënduar, kështu që un po shijoj pak ekspres me qumësht. E ka bërë dop jo, sepse kam pirë që në orën 8:30 të mëngjesit, 9 në fakt kafe, tani është zhurmë, sepse jam në balkon dhe do të shihemi në next video. Deri atëherë, miru pafshim.